Prej gjithë e mija, po veç gjonja një gjorë. Unë më nënshtru, nuk i nënshtrohem kur. Për me ndihmu, psikologjikisht, në momentet më vështira, në momentet më të vështira, a kam internet? O Sam, a kam internet? Po. Mos më thuni se jam bo tapë, si s'më ha kari. O, plak! Po ku e shef tapën më vlla, je shumë rregull, çfarë Ky burr shtu ma ka thonë i gjanë. O Alex, unë si jeto për tjerë. Dhe unë kam bo gabimin më të madh që kam jetu për tjerë, po se. Angjovër. Angjovër. Unë jam i person që në tanë Shqipëri, ku folet Shqip, o daj, Kingi, Kingi. Një sekund. A kam lyt me ty? Bigjos, 100.000 franga. ti kam marrë 100.000 franka. I ke marrë. Po ti kam marrë ty, po mi kam marrë ai pilli motrës, se s'do me Gjo këtu se. Unë jam që ai person që kam lanë vise 70 milionar. Okej? Për ti si janë gjo, se ke hedhë në TikTok, edhe ke hedhë në papirësi. Po 70 milion për mu janë botë. Okej? Në gjobët. Po, falenderues. Lira që puntan Mirush Burger, pak, si rreshton, vijet ma qojnë kërkesë. Se e kam shokë edhe unë. Kam shokë edhe unë. Thirre, thirre. E kam shokë edhe unë, o vlla. Se kena qa hame bash. Bo follow o Mirush, se s'bot nami. Mos jeto për publikun, ka thonë shkiseni. Anqovër. Anqovër. Se na kanë sha, e na kanë ofendu edhe për ty. Se ti e kanë personi që më ke thonë mos ti me sha. Anqovër. Ore, këto janë të dalkarin në muaj. Po shok, ja kam që Mirushu, kësa. Unë t'jam falenderues ta njetër. Buke nuk ja shkeli as Mirushit, as Lazimit, as ati që e ka qenë një gjurë, ose në Dubai. Nëse pojnë screen e shto, ma rofshin majnë e karin. Sot unë nuk luj mo piqos, ose unë e drill, venin, angjovë, po nëse s'luj piqos, unë nuk luj për jush, je ti që e person që je konë, që mu më ke marrë me i shqip Klut me në Dubai, s'kishe nevoj për mu, a mirë, a mirë, a mirë, sot unë kësaj kësim në familjen teme, ose në vlaj. Dhe sot, unë tatuazh së për ty, o vlla. Po në zemër të kam tatuazh, jo jashtë. E shpirush burgën, po do më lajmër, s'të vjen sorë, e na shokë, rëputa. Po unë e ti më pasi me fol, he, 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 me fol të shkrepë dhe njëri tjetër të halët e tona, që ja motri knashën mileti. Po mirosh, të kam vlla, o pëta. Këtu jam mërë, po fotër e më live, fotër, se të kam bo follow, po s'bohet mi shiro, po s'di shok se s'bohet. Futem live, o plak, futem, futër di klub. Futër, Mos ma hiq, prit po pse s'bo? Prit ta shoh. Po mos ma hiq mor burri se Po plak, Gjori këtu, beshi gjori. Alex Misha s'ja harroj kur. Nuk del me fut. Komenti i personit, më thoni që ma keni shkru për aty atë, Alexi s'po harroj. Po vlla, nuk jam lipsi. Po moderator, a keni ndonjë këtu? Shiro të ka prit tanë Europa. Kush është një moderator me drejta të plota? Po ja shqip sharop nuk shkoj. Del me fut, nuk del dot me fut. Futen në njëri kush me drejta të plota. Po në qa desha me po. Futa me rush, në plot. Orti djalë, hape kërkesën. Unë, në base, Këtu e ke, ta ka shumë. shumë njerëz ndoshta kanë shkollë kështu. Okej, ja pranoj. Po që ato që s'kanë shkollë, që ato që nuk kanë shkollë, kështu, më kuptojnë mu. Unë e kam rrezikuj edhe tema, vllai. Po më rush burë. Doktor, zëmë vllai, kam pipa. Djeni, se ka luti. Të s'me bën me me nesër, nga skaj që ka potap. Qip sharop ty që thu që e potap. Gjëntore. Gjëri këto mirë. E prishe, e dhite. A e me rri lesht mua, fol për vetë. Gjoktor, me ty, me në shahave. Në gjokë. Kur t'i thëmë kuj se jam vlla, nëse më thojnë mu, dikush, që si e kuksian, e shifsha jo, po s'kom shumë kuksian, po pas met kush pa korë kuksian, bre. Se më sha mileti, shajnë, bre, po sinali do, vlla. Je personi që kur kanë sha ty për fajt tem, jo fajt tem, po që si fus njerës në live, nuk e thonë aman mos shaj. Ti, Rudian Balliu edhe Lazimi, nuk e thonë Alex mos shaj. O qumë, në TikTok nuk shahet rroti. Anxhu, Anxhu, unë kam pi pak, po për kotë ropë, mja pasha nevoj Senit, Mirushit, Lazimit, Rudianit, Alpanit. Mu ma marrë zoti shpirt. A të kam thirrë në herë parë me më gjytë Mirush? Valla, ti që ka arës të harroj kur. Lazimi që ka arës si harroj kur. Semi të bajt si harroj kur. Doktorit si harroj kur. Europa si përparë, hoqa. O vlla, basë unë ja u kthej dot, se më ka gjytë i Shqipëri. Se harroj kur, për se du të me mi kuptu edhe mu kuptimet e mia. Po me ty Mirush, hiq Rudianin, je ti që ai person që kam folë më shumë. Ej ti, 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 hallet e mia, unë hallet e tua. Ne, s'ka faj që ky shtu me syze. O, që është ky? është një zgjutë që ky pjesë thame shtu, si ato ta leshin me ne. Ti e mbaruar, unë i mbaruar, o kara! Musa më peshojnë polet, ju që më keni në më hani më e karit, më keni thonë të më vritni, të më gjuni, të më bëni, karit të të më hani. Bala se pëqave kë... E thuje, bol mër bur, jo, bol. Ka vllau, ama. Anxho, nëse ka qenë personi ose Mirush Burka e i pari, që ka thënë mos u aman, mos, se shifsha komentet, ke ti më thoshe mos u këndiko me në komentet, okej? Nesër të dalin lajmet ose, ose, të dalin lajmet nesër në komentet. Më rrufshin polet, unë sot nuk lyj më bixhoz, se kam pas kuj nevoje njeriu se mos i ka dhënë kush borxh. Se gjithmonë kanë zhyt, ne ka 1 milion, 2 milion euro në bixhoze. Se lek borxh si ka dhënë kush. Geni respektu tanë ku foljet shqip. Sot prej Lazimit, prej Rudian Balliut, prej Dalit, prej Ban Hoxhës, prej Europa Super Power, prej Mirush Burgës, prej Semit dhe prej krejtëve janë sot që më respektojnë shqiptarë. Unë nuk ja u harroj, unë nuk ja u përmend njerëzve që janë këtu. Doktor, nuk ja u përmend, se s'kam qef t'i përmeni se nesër mas nesër thojnë, o Lex, njerëz. O la, po edhe unë i smetin tem ja kam bo. Me që gjohë to më Mirush, po t'jetoj për njerëzimin, o Mirush, unë e ti e njofim njëri tjetrin, ma mirë se njef kush, çdo kush shtu. A e njofim ajo? Ha? A e njofim unë e ti njëri tjetrin? A e njofim? Unë ty s'ta kam nevojë, ti s'ma ke nevojë. Mos ta hedh poshtë atë që ke po për mua shumë. A do një gju pak Se edhe se jemi dhe. Ej. A do Qa të thanë Mirushi ma përkthet se s'e gjej mirë. Kam pi pak e s'e gjej që. Apo apo na veni këngë. Na veni këngë bukur tu jo valla, na veni këngë bukur. Duhet të na ve këngën e Tahir Sinanit. O Mirush, bukën ma e pështy konë se kam pështy konë. Po të Dhe na në këngën e Tahir Sinanit. Edhe ti është sen Dubai. Futën kokështa. O Lazim. Jam Alex Visha. Kun me fol pis s'kam fol. Për me semin jam gatruar me fol drejt. Për Mirushin s'kam fol kun kesh. Për Lazimin jo rëp në pill, kun po. As për Po çuna! Për 10 minuta vi tek të semit. Edhe të jetë të rada dhe këtë thejnë. Po se në kam qenë të perën ke shpia se faru ke. Edhe Anis. Po jo prirë për para, si për kastriotin, Ej, në shko qeni, e për plot paro. Jetë gol! A jena shok? Pa e kam vllau. Ta se një. O s'kam internet, o se ma kam internet, o mirus. A kam internet? Priti sekund. E, e, s'kam internet. S'kam internet, s'kam internet. A kam internet? Leo, Leo che kjo? Po Mirush burger e semi. Mirush e pi ve. E kam bërë një llap. Me e bën Nikollën kërkoj falje, ma bën një llap. Kam gabu. Kam gabu. Unë kërkoj falje. Nëse doni me ma fal falje, mos doni, mos e falni. Po unë kërkoj falje. Ku do më tija, më tija. Ku am mikrofon? O kush, o jep kjo? Ku am ba? Hey! Hey! O Alex, O se, kujtojnë qëta dy se kanë me ikë për kokë trofea nislek për kamze me ardhë qëto. qitë telefonin afër veshit. Qa thët Apo më se i dëgjon? vllai? Qa se? Ma përshëndet një Klevion me një kam. Klevien me një kongë të me... Levion! Prit o sen, sa të vinë nek? O grejt! Sa është këtu? 15 minuta! O çuna, do me përshëndet Glevionin. O Mirosh, mos i ka vlla, se janë sha krejt mileti shtu. Nuk na ka sha kush në ftyrë, mos i ka vlla jam. Angjove, shifshtor. Shifshtor se jam sha edhe unë o Mirosh. Krejt kena setur, o Mirosh Burga. O Robin depresion pak të në falë një. Robin depresion falë një o Mirosh. Gjë e cio, se bas unë e ti kena bo gabime. O lyp, qifsha rëp për lyp se, se mu nuk ma kari për lyp, se kara, o sa hedh muzik, Hajde, babë. o se, Mirushi, është me tradita akoma, Hajde, të se se tjere. unë e një mirë, edhe e mshel kamrën se e ka ofendu pa bajo. E nëse ka, sa të respekt për mu e hap kamrën e më ka sha mu dy herë. Edhe për Lazimin, edhe për Rudjanin, edhe për Miru Krushkën. Unë jam sha, nga Klevioli ka sha këto prej meje. Okej? Do të bëjmë një përshëndetje. Leviola Metin, Kështu që përshëndesim Kleviola Meti nga Alex Visha. Përshëndesim edhe Semin jeja prej Samit, rëp. prej Samit special. Ne kom nga vazhdim po i vjenedave të zeza special. Edhe premtimi Po më drejti të përshëndet gjithë mysafirët. Jo të së sa më mirë me konga po i vjenedave të zeza. Hajde, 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 ma qoj live, ma qoj një gift, të shoh, se të shoh të të bëj të follow, se kam pa plis. Hajde, hajde, nuk të në qoj, vesh ti më qoj. Hajde, se kam maru punë. Hajde. O sen, sikur t'i vije zoni. Leo! O Mirosh, ma gjuj kiftërën. O Mirosh, më ka bo kliqe. A marrë festa, orti? Se, ma e mirë, që thonë? Kaq po. Kaq po. Kaq. Mos pino! Boll ke pirë për sonte. Do ta mbyll TikTokun ta dish, po mos pi mo. Heq jam bone mu me i prap. Mos pi mo, Alxhio, mos pi mo. Qa të dush nga zona juja nesër, si di ato. Okej, hajde, qa të them, qa më kongën, qa kongën njerëz? A i Sinani. Për burgun, hajde. Ha? Për burgun. O, mër për burgun. Ha? Hajde, Gabi! Që e këtore, ma se kanë punë kështu, tani me po pidha sa me ju. Me mu. Gjëri këto mirë, ma mirë, pa mon gjënja mirë. Gjënja mirë. Gjënja këto mirë. Gjënja mirë. Qa ke? Gjënja mirë. Ka pirë mua në këtë botë. Se nuk dal me shaj i let, nuk shaj, se kam të di. Po, pirë motre, një qi, familjen Po je për shef to mos shkraj më burrë, se si jemi për shef, je për shef. Makina dhe mija e dini për Tiranë. Po ai të kulesh. Jam gati numrin një të Europën, u shqipsha Europë në tjetë. Më qi motrën në Po. gojë, ma qi. O je për shef to, s'ke pse sha më burrë, je për shef o Alex. Shqipni. O, Rodion Balliu. Të janë pidha motrën. Po dil, po je për shef, më po lemër mos u merr me to, mos u merr me komente, si si je për shef. Në motër shimo rrug. Ore, po isha mirë, më pse sha? Isha mirë. Dale kush? Dale kush? Mos ma blloko. Mos ma blloko komente re. Kar. Ore. Se kini ju. Usta, ma spina e herti. Më rrug, ma spina e herti. O më rrug. Pi prapë, mos u merr prapë komente. Pi, pi për veten tonë, mos u merr me komente. Rri ti. O të Po to. qef pra, rri. Ju falenderoj me gjithë shpirt, e shumë faleminderit për respektin. E thoj shqiptarëve që më respektoni sot ju luj, e sa keni për zemër. Po pa çdo persone që jam t'ju dhënë përgjigje, unë s'jam as kush jo shokë e miq. Por merr njerëz pozitiv, mos u merr me negativ. Unë s'jam as kush. Aty me komente që shkruajnë negativ. Rrot thot shif jo piç. Ta je më i madhi vetë. Mos shani. Jo, jo, jeni ju më të mëdhenj. Më i madhi Jo, jo, vetë. krejt jemi të mëdhenj. Okej, ju Krejt jeni jemi, të krejt. mëdhenj. Më i madhi Jo, vetë. jo, jo. Më i madhi. Ju jeni të mëdhenj, prandaj. Unë Ti je më i madhi vetë. Jo, vlla, jo. Një Alex Fisher. Po të kam marrë 70 euro këtu muaj, më i madhi në vend. Çka ja? Doktor, po mirosh. Doktor. Okej, okej, po një me me nesër, po ti patër. Po pse të pilli motrës këtu i nuk pinër? Mos shaj mër burr. Ushqir. Talkare. Mos shaj o Alex. Mos ma shaj. Shaj shaj dush, mos rri mos fol. Fajn. Mos më qaj kare. Ora më thoj 200 euro, po rri mos më kam vlla. O çuna! A ju kam bo gabim me ju? Jo, jo, hiç. Po këto rëpshim bëjnë gabim me mua. Ha? Këto, o rrug, bëjnë gabim këto o rrug. Po mos u merr me negativ, merr me pozitiv. Ta gjaj kajnë e po të, s'ka faj ty me kapelën. Mos jeto për publikun e tia. Është numri një O Gabi. që mu më ka një me në biqozin. Shikon për Mujdin Aliu. O lesi! O e dim, Mujdini, jo, jo. e dim dhe bravo i qoftë, e dim. Mujdinin edhe i Billi. O të to! Ma bëni Allah, Allah, shëra. Për Mujdinin. Ne ja nisëm 10%. Futja këngë, këngë. 10%. Futja këngë. Futja muzikë, mos mos u merr me ato. Në boçe. Okej? Edhe unë po, Merr shumë faleminderit që keni ardhur. Edhe për ti faleminderit. O jo, faleminderit për ju. O za, ato mi ulë gjujën. Jo, ne Për zotin mi ulë Ti ke ardhë vetë tënd ke ardhë, s'ka ardhë askush. Bon, tio. respekt. Aleksi që su arrën Edhe ne s'ta ti. Po nëse mu më përpuzni, unë ju përpuzi më keq. Po nëse mu më respektoni, Jam larg. për të tonë, sot, unë jam jem krenar, o më. Beso. O miro, shumë ala e në mos ma më shaj. Nish, mos ma shaj kokën. Se më ka marrë Shusejni, lepiri. O kara, po mu nuk ma ha kari, po më kanë botë për... O zio. Futja muzikë mër burr, muzikë. Shurë e balliu muar. Unë i qy vetës, po ne kam baja shiro në vras vetën për e një balliu. Në vras vetën. O hec. Shkysmeri, unë ka shpëtu jetën. Që i mirushi, unë ka shpëtu jetën. Jo me lek, o punë babaje, se ju kujtoni se lek, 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 se një mësu të paletar në TikTok. Jam Alex Visha, o puta lej! Kam 21 Ej, vjet put- në treg. Kam 21 vjet në treg, o mirë, o mirush. Ju jeni lule, mos ma shaj kokën, o mirush. Ju jeni lule, mos ma shaj kokën mua. Gjoni pak e që. O mirë, o si e, e mirë. Qa bo? Hajde këto, hajde këto, hajde këto. Futja muzikë mër burr, lej më me ato Ata futja muzikë. TikTok. Jo. Po s'më bë plas trapin, unë të respektoj për person që je, o puta. O puta. Muzik, o zi, do muzik. Edhe nëse je fort. O Mirosh, a ka marrë në herë me më gjithë tele në TikTok? O jo, bre asnjërin s'ke O marrë. Sam, ka marrë i herë me më gjithë në TikTok. Një, me Kleviolin, se s'mu përgjigj Ruden Balliu, okej? O quna, unë ju du fort, unë s'ju harroj, Muzik. sa duar zemër, jam në trupë. Do muzik, o zi, muzik. O, shikë, Muzik. kam da vetëm. Ha? Muzik, mor. A e ka të bëjë shirëm të ti publikët e shanë. I ka me për publikun. Ore, ka pasan se mi gjo. Mos e ta po. Unë nuk jetoj për publik në jo, po mbyllë. Muzik, muzik. Special Lavi, Unë jam nga Topojon, nga Kukësi jam unë. Po janë një Leveni, O Mirosh. Që, Duki. O sa? Mujtin Aliu, special. Hajde muzik. Hajde, Zio! Ujti nga Liu! Zio! Ujti nga Liu! Dale! Dale! Muzik, mor, muzik. Po quna. Ati bëj kisura atë huti. Atë nani atë huti ishte. O sa? O Mirosh. O Rodian, o zemra vllaj. Muzik, muzik, o zi, do muzik. O më da, do nga isha dhe ku këtë jetë dhe kesh harmonia. Dhe ka pas ta jetë të tere. E ta jetë të s'kemë. Si shqipo të më pirë. E ti vetë. Po, o muzik, mor, po. Shto të shajnë e qeshin. Nuk kushtojnë sa rrypi im, o puta. O moderator, hiqe. O nipçe. O nipçe. Ana handari për njerëzit. Unë nuk i pi qafë. O babi, o Leo, të të shumë babi. Po mos më shkruaj në WhatsApp, e di se qa do me thonë. Lutë më. Babi, o më dërë ato në kokë. U vitë të bëjmë. O Mirush. U du fort, o. U du. O hur. O hur. Hajde babi. Se qinë e rabë, Aj, më muaj që të të... Po sa? Nuk ta dua si kifte, 37 ditë për nërë, i të shpëtu jetën, Farzani, Rodiani, Mirush Burgaj, Lazimi, po va 33 për nërë për lekër, nuk ha kare për lekër. Po jeni njerëz që të dashurë. Nonën pilla i si gjuhë më sot e mrapa për jush, vetëm me ne, ashtu si duhet. Mu keni respektu sa do. Mu keni shpëtu jetën. Urutja, falenderoj. S'ke se falenderos, nuk falenderohen shok tërti se e kena për detyrë. E kena për detyrë një tjetër.